Për 56 shefa të shërbimeve shëndetësor të qëndrës spitalore universitare në Antereza, të dy spitaleve, obsetrik, gjinekologik, se dhe spitalit shefqet në droqi. Kreu i Ministrisë Shëndecis, Petrit Vasili, bëri të ditur se konkursi ka përfunduar me sukses për këto shërbime, ndërkoj që për dy shërbime, shefat nuk e më përzjedru ende për shkak të balotajit. Kemi sot pra të gjithë shefat e rritë të shërbimeve, për e dy shërbime, vetëm dy shërbime, do t'i nështrojmë procedurës e rizjedhë për shkak të balotajit për mos e numri të domës të votave të lepshme, nga të cilat janë jom pak se tret tila, nga pes antarë që ka bordi. Por zhjithje shefave të shërbimit është realizuar si pas procedurave të reja të përsaktuar në Ligjim për Arsimin e lartë në Republikën e Shqipëris, të ndryshuar. Disa prej të përzjedurve janë në mosh për të dalë në pension. Si pas Vasilit, mandati tyre do të vazhdojë dherë në momentin që ata do dalë në pension, ndërkoj që konkursi për këtë post do të rihapet përse do kënë kandidatëve vitusë, sepse patë dhe kandidatë fitusë, që cilët janë njerës me një eksperiencë shumë gjatë, me një histori bërë në shërbime të tyre, të cilët janë një moment pensionimi ta for të tyre, një pjesë të tyre janë shpadur fitusë dhe do të vazhdojnë dhe tyrën e tyre, por kjo dhe tyrë do të vazhdojnë dhe në momentin e pensionimi të tyre. Vetëm për tre shërbime ka ngaruar tre kandidat, në 19 shërbime konkurenca ka qenë me dy kandidat, ndërsa në 35 shërbime ka pasur vetëm nga një kandidat. Një pjesë të përzjedurve nuk kanë arritur të marin të 5 votat e antarave të komisionit, gjithsesi si e ta kanë fituar të drejtëm për të drejtuar shërbimin për 5 vitet e ardhshme.